Njëri ekipi dursak fitues i këtij kampionati janë ton kikri urime për këtë sukses. Shumë faleminderit. Ishte një aktivitet megjithmonë me një konkurrencë shumë të madhe nga ekipi studentit, ekipi Tiranës, ekipi Vllaznisë. Fal punës arritëm në rezultatin e vendit të parë. I kënaqur me performancën e boksierëve tuaj? I kënaqur, realisht e pritsha që të shpallshim kampion. Kemi punuar shumë, kemi qenë në përgrumbullime në Durrës. 2-3 seance në ditë japin frutin e vet. Sa garanton ky brezëri tek skuadra dursake për të furnizuar ekipin e parë? Unë jam shumë i lumtur sepse akademia e ekipit Durrësit është në rritje. Shumë faleminderit nga ana juaj. Dhe në vazhdimsi ekipi i parë i Teutës do të jetë pretendent për trofe? Synimi jonë i radhës është dhe Kupa e Republikës që do zhvillohet tash në muajin dhjetor në qytetin e Vlorës. Aty kemi 4 sportistë cilësor: Ardit Murja, Orgit Olla, Ergjys Toçi dhe pretendojmë dhe vendin e parë. Shumë faleminderit nga ana juaj.